jam se neon po e lyp një president që po thu ti është autonom në kuptimin e ushtrimit të kompetencat. Kush nuk po thotë që që duhet mja prek dikush kompetencat. Ama një president i cili nuk është me një vit përbashkë të politikës jashtme. Me kryeministrin neve nuk na duhet këtë fazë që ban politikë përqarse edhe që në 2 natë si vjen një email edhe të meset shkon pa u konsultuar me kryeministrin. Neve nuk na ka. Ona s'do të më kanë. Çfarë me kanë? Pa e kishme qenë katastrofë, mi pas 2 politikat jashtme. Një shtet i votësër i pa konsoliduar, kur s'po e thot atë se. Janë 2 politikat jashtme, janë 2 linja të ndryshme politike. Edhe kjo shqetësimi jam që po kërkohet, sepse na ta nuk po mujnë. Ky shqetësimi vërtet. Po shqetësimi vërtet është ky. Po do të liri ky shqetësimi yti është shqetësimi i Albinit. Realisht është po shqetësimi Secilit që menon pak me një logjikë të shnush. Sepse nuk na vjen një president që bllokon. Neve na duhet një president i cili realisht unifikon skenën politike, i ushtron kompetencat e tij, por kur çështja tek politika jashtme. Në shtrum ndaj kryeministit apo i dëgjoj. Jo, apo shallina me 6%. Atje me 6%. Leo de Mos bajat me kjo klisheja, shumë bajat me klisheja. Nuk janë klisheja, këto janë të vërteta. Kur s'po ki argumente mo, s'po ki çka më bëu dhe po gjush te okay atje dhe te 6 deputet. Po lema se bajat po kjo vërtet. Jo, shumë bajat po kjo vërtet. Kepër. Me çfarë?